Do të ndalemi në këtë pjesë e emisionit të diskutojmë për situatën në veri të Kosovës, por edhe qëndrimin e Ramës në këtë çështje, edhe komentin e tij në fakt lidhur me lirimin e tre policëve të rrëmbyer. Ai do të na jap detajet, do të jetë zoti Drizan Shala, ekspert sigurie në Kosovë. Zoti Shala, mirëmëngjes, mirë se vini në Kafe Sheto. Mirëmëngjes për ju dhe për shikuesit të juaj. Është kënaqësi t'ju kemi. Zoti Shala, ka një ulje gjakrash tashmë pas lirimit të tre policëve në nga policia serbe, apo nuk ka filluar ende ndoshta një tjel? Tani më duhet ndarë një pjesë me pjesën tjetër, pra, këtu kemi të bëjë edhe involvime politike, kontekstit asaj që Serbia po dëshiron që të përfitojë në aspektin politik. Pra, kjo për dëshmu të madhe më dirimi me tre zyrtarë policorë që të mbohë një liri. Pra, koni një lojë mbrapa këtive pyrit politikë që ka marë Aleksandr Vučić në kontekstin edhe normativ juridik, pa në kontekstin edhe politik, për arsye që po e dëshiron që me aspektin normativ ta përshkruje që ta janë të shëtarë të Republikës e Serbisë dhe në pjesë përbërë se është dhe Kosovë astoj, sepse janë liruar në aspektin po të mbrojtër në liri, po kjo për dëshmon faktin që normativa e Serbisë në arenë ndërkombëtare që është ende pjesë përbërë se edhe Kosova e aspektit ligjor. Në anën tjetër, veprimet të sindikat nërmarë është që ka patur një takim në këshillin e Evropës sërbëket çështjes së antarësimit dhe vazhdimit të dialogimit për të bërë antare NATO, për të bërë antare BE-s nga ona e Serbisë, pra mbi këtë bazë apo dëshiron të tregoj që është për të, në procesin e përshkallëzim të situatës në pjesën veriore apo në pjesën të tërësisë teritoriale të Republikës së Kosovës, në anë të tashmë në pjesha dhe përgjësia është në detrim të institucionit Republikës së Kosovës. Po, më në themi që kjo intervenim për të liruar tre zyrtarë policorë është që rezultati asoj të një presionit jashtë zakonshëm nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Franca, Gjermania dhe Anglia në drejtim të qeverisë Serbisë për të bërë një hap të tillë, se për ndryshe do kishte me patur konsekvencat jashtëzakonshme në arenën ndërkombëtare në raport me çështjet të cilat e atakojnë drejt për drejt edhe sigurinë e shtetit e Serbisë në raport me ingerencat e tyre që janë duke bërë dhe krijuar në Republikën e Kosovës. Sa përket çështjes në terren, se si është situata, ne mund të themi se situata tani më është bukur shumë e tensionuar para arsye të datës së 28 pa datës së ditës së nesër me ku pritet edhe manifestimi i betejës së fushë Kosovës, pra manifestimi që quhet në gjuhën serbe Vidovdani, pra mbi këtë bazë pritet të ketë incident në bazë informacioneve të cilat janë duke qarkulluar, po si do të jetë më të vërtet dita 28 qershor, do të jetë një ditë të më të cilën ne do të balafaqohen në ditën e nesërme dhe do të vrejen shkalla e incidentit se a është e ulët e mesme apo e lartë, po kjo do të varet këtë nga zhvillimet të cilat do të karakterizojnë situatën në 24 orë që na është. Megjithatë, zoti Shala, ne kemi edhe një shqetësim tjetër, është njëri nëpër Ballkan që fut hundët nëpër punët që nuk i takojnë zakonisht në mënyrën e kundërt me atë që ne shpresojmë që të bëjë. E kam fjalën për kryeministrin e Shqipërisë, zoti Rama. Do shpresonim shumë që ai dhe zoti Kurti të ishin një tandem fluturues, po zakonisht tangon e preferon me zotin Vučić, kryeministrin ynë. Megjithatë, do donim këndvështrimin në fakt tuajin, por fillimisht të zotit Ben Andoni, kolegi yni, analist. Zoti Andoni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje dhe mirë se u gje. Tani, kemi nevojë për një lexim të kurbës së sjelljes së zotit Rama. A duhet ta aktivëm duart në kokë apo ky ankthi do kaloj? T'ju them diçka e para. Nuk është mirë për të folur për vendin tënde këtë lloj mënyre. Çfarë do që thuhet, keni parasysh që është qëndrimi vendit tonë dhe është qëndrimi juaj, qëndrimi im, qëndrimi të gjithëve. Dakord, më lejoni një kundër replik, ju lutem para se të vazhdoni me përgjigjen. Do kishte qenë qëndrimi i vendit tonë nëse qoftë edhe ai dokumenti do ishte bërë publik dhe do kishte kaluar nga ministria jashtme, por ishte një muhabet privat i kryeministrit. Kështu që deri tani është qëndrimi një njeriu vetëm e pushtet, jo i vendit tonë. Dhe nuk reflekton ndjenjat e të gjithëve ne. Po, shikoni tani. Dokumenti për cilin flisni, dokumenti është ai me të cilin ne duhet të kapemi. Për arsyeën e vetme që nuk ishte transparent, nuk ishte i lajmëruar dhe mbi gjitha nuk ishte i konsultuar me palën kosovare. Ky është problemi vërtet. Ndërsa problemet e tjera janë problemet me cilat ne kapen
vazhdimisht me shqiptarët, që nuk shkojmë me njëri tjetrin, që prishemi dhe të tjera. Kini parasysh që momenti që po kalojmë është moment historik dhe nuk është moment politik, por politikanët, dhe këtu bashkohem me ju, ku shpeshherë është dhe Zoti Rama, mundohen që të fitojnë sa më shumë protagonizëm në këto momente. Por ne dim shumë mirë që mjafton pjesëmarrja, mjafton azhurnimi me politikën e jashtme të shtetit amerikan që ne të kalojmë situata. Por momenti që po flasim, po flas është moment historik për një arsye të madhe. Pse? Shteti amerikan, nga shteti i cili pregatiti Rambujen, pregatiti Vienën, pregatiti madje edhe Orin, ka pregatitur kush e di se sa dokumentacione dhe gjithçka që ka lidhe me Kosovën, tashmë është shteti i cili negocion, është shteti i cili po shkon gjithmonë më mirë me Serbinë. Dhe po të ndiqni dhe letrën e senatorëve amerikanë drejtuar presidentit Biden, tregon një problematik shumë të madhe që të gjithë ne shqiptarët tashmë duhet jemi të bashkuar dhe ta lëm protagonizmin që do të bëjë zakonisht Zoti Rama, po dhe të tjerët si Zoti Rama, po vjen keq ta them këtë, ka shumë, është një listë shumë e gjatë, dhe ta mbështesin Kosovën e para, e thoshte shumë mirë një nga profesorët e të drejtës në Kosovë, që Kosova ka nevojë në qoftë se duam të asistojmë, që Shqipëria të paguaj, të komisionoj njerëz të cilët i përgjigjen sfidave të Kosovës, po jo të marri pjesën e protagonizmit. Këtu është problemi i madh. Ndërkohë që, po ju them dhe njëherë tjetër, jemi në një moment aspak të lehtë dhe nuk është kaq për ta qeshur, domethënë, sepse Kosova ka vetëm 15 vjet pavarësi dhe po përballet me situata që ne shqiptarët po na nxjerrin zbuluar për shumë gjëra. E para, për përballjen tonë me të drejtën ndërkombëtare, për përballjen tonë me dokumentacionet të ndryshme dhe mbi gjitha, për aleancat tona që janë fluide dhe për një element tjetër që unë dua ta ndaj me ju, që Bashkimi Evropian gjithmonë më shumë pjesën konfuze të saj e ka hedhur shumë herë mbi shpinën e Kosovës dhe unë këtu bashkohem me Zotin Kurti dhe me njerëz të tjerë të Kosovës, por jo me protagonizmin e tyre të lodhshëm disa momente, që Kosova ka nevojë të shikohet më me shumë dashuri, më me shumë dëmshuri për gjitha të vështirësitë madhe që kanë historinë e saj, po dhe me një përballje si Serbia, e cila në disa raste ka treguar, për mos të në shumicën e rasteve ka treguar që është aspak partner serioz dhe partner i cili ka krijuar probleme të jashtëzakonshme. Nuk po futem në pjesën e dokumentacionit, po duhet themi element që ta ndaj me ju dhe këto dite kam shtruar shumë në kështu, dhe madje më ka ardhur keq sepse nuk kam gjetur përgjigje kur kam pyetur dhe direkt të Ramën dhe të tjerë, që Serbia e ka thyer përballë të gjithë faktorit ndërkombëtar tashmë marrveshjen e Kumanovës, është marrveshje e cila e nxori jashtë Serbinë nga Kosova, dhe jo vetëm kaq, por askush nuk e përgjigje sot ku e gjen guximin këta që thyen një marrveshje e cila vendosi pak a shumë dhe i parapriu asaj që do ndodhte me Kosovën. Vetëm sikur ta zbatonte parimisht marrveshjen e Kumanovës, nuk do ndodhte asgjë me tre policët e Kosovës, por ju e patë që ata jo vetëm ishin brenda perimetrave të ndaluar të kësaj marrveshje, por arritën të realizonin edhe një inkursion i cili është krejtësisht i ndaluar, se sigur po marr rastin më të keq, po dihet që tre policët kosovarë ishin në territorin e tyre, në territorin e Republikës së Kosovës, por edhe sikur të ishin në pjesën e Serbisë siç pretendojnë ata, serbët nuk duhet të ishin aty as me armë, me asgjë tjetër. Më falë që uzjata. Jo, nuk ka problem, Miljata, kemi nevojt të kryojmë një kontekst mbi të gjitha. Ndërsa për ju, Zoti Shala, performanca e Zotit Rama? Të përket asoj që kryeministri shqiptar është duke involvuar në çështjet e cilat në njërën në anë. Ne ata kojnë sistemin e mbrëmshëm politik, pra duke parë tendencën dhe tentativën për të rrëzuar Zotrin Kurti nga pushteti përmes anashkallimit e tij në pozicionet e caktuara, sepse
për mediumin e juaj, të zotri Rama ka një tandem në Kosovë, tandemin e Kosovë e zonja Osmani, pra zotri Rama është duke komunikuar në mënyrë të vazhdueshme me presidentin e Kosovës dhe duke tentuar që ta bind atë që të marrë një hap tutje, pra për të liruar nga zotri Kurti dhe nga politika e tij, sepse vretën e deklarimit të zotri është duke i bërë zonja Osmani që në të kundërta me zotri Kurtit, pra vret këtë tendenca e influencimit të zotri Rama në politikën e mbrojtshme në Kosovë, në ky influencim nuk është në favorin e raporteve shtetërore dhe ndërshtetërore që kemi me shtetin Shqiptar me shtetin AM, pra edhe tentativa për të ftuar në Tiranë Viktor Orban, kjo dëshmon faktin asaj që ka një tendencë eksplicite që përmes Viktor Orbanit, cili është edhe antari NATO-s në njërën anë, edhe antari BE-s, pa në anën tjetër edhe mik i ngushtë i Vučićit, krijoi këtë përshtypjen vizuale që Roma Orban e kanë ndikuar që të lirohen zyrtarët policorë, sepse ishte deklarimi Viktor Orban me pas lirimit të këtyre tre zyrtarëve, po është një element që potencova nuk janë liruar nga akt akuza, janë liruar vetëm të mbrohen në liri. Pra, ka një kontekst bukur shumë, ka një diskrepancë të madhe mes asaj që deklarohet dhe mes asaj që është në aspektin faktik real, sepse këta tre zyrtarë, në shoftë të dëshirojnë të kalojnë pas një kohë, sepse do të mbahet seanca gjyqësore, ta nuk do të shkojnë fare në Kraljevë, më pas ta në qoftë se të merë vendim që ka ta Kraljevës për të dënuar ta, sa her të kalunë brezën kufinin mes Kosovë dhe Shqipërisë, shteti shqiptar do duhet t'i ndalë dhe t'i arrestoj, sepse do të përbadën me një fletë arrest në dërkumtar. Pra, ligjërisht nuk janë liruar tre policët e Kosovës, këto po thoni, zotë Shala. Ligjërisht nuk janë të liruar, sepse pasi ta përmbyllë procesin gjyqësor, ta nuk do të marrin pjesë në atë proces gjyqësor, gjykata do të vendosë masën e dënimit që është në 5 vite deri në 16 vjet, është sipas kodit procedurës penale, dhe këta më pas ta do të kalohet në instancën e Interpolit, ku sa të kalojnë kufirin me shtetin om dhe policia shqiptare e legjitimon, në automatizm duhet t'i arrestoj dhe duhet t'i sjellë para drejtësisë. Pra, kjo është esenca e asaj që protagonizmit politik, sepse në vetvete ngarkohen shumë elemente dhe shumë veprime të gjallit në bazë elemente të detajeve të caktuara. Pra, mbi këtë bazë zoti Rama mund të ketë fituar ndoshta një betejë, po de facto luftën sa i përket avancimit të interesave të Kosovës është duke i rëshitur dhe duke humbur kontekstin më të zyrtar politik. E kuptoj. Ndërkohë, zoti Andoni, cila do të ishte, le të themi, ajo qasje e zotit Rama veçanërisht dhe e zotit Kurti që do krijonte, le të themi, një konsensus të gjerë, veçanërisht nga zoti Rama në Republikën e Shqipërisë dhe nga zoti Kurti në Kosovë? Po, e para duhet të them diçka për ta qartësuar. E para ne të tremi për te kufirit dhe zoti Shala është mata. Duhet të siguroj për diçka. Ne të tremi pjesë me çfarë kam parë që nuk jemi në enturazhin e pushtetit këtu në Tiranë. Kemi tentuar në zoti Andoni, po më dëgjoni. Ishte gjë pazarit. Ndjes për shakan, ndjes për shakan. Jo, pa merë. Dhe them diçka. Cila do qeveri që të jetë në Shqipëri dhe ka qenë në Shqipëri me gjithë problematikat e veta, dhe këtë zoti Shala keni parasysh, ka Shqipëria nuk do ju vi asnjëherë problem. Dhe asgjë nuk realizohet ose ekzekutohet në Shqipëri nga gjykatat serbe përsa i përket njerëzve, e para përsa i përket njerëzve të UÇK-s, po e dyta përsa i përket vendimeve të gjykatave serbe ndaj njerëzve që kanë lidhje me pushtetin e Kosovë. Pse? Për arsyen e vetme që Tirana zyrtare në çdo moment me gjithë problematikat e veta e ka shprehur veten që është në mbështetje të Kosovës. Tani duhet të ndajmë në një koncept tjetër. Vetëm me deklarata, zoti Andoni, se fakte konkrete nuk është se kemi parë, përpos draftit që propozoi. Jo, më fal, po ju flas për diçka tjetër, më ndiq logjikën. Po. Në qoftë se do ishte e tillë, ka një listë gjatë të njerëzve të UÇK-s të cilët janë të ndaluar në Serbi. Pas nuk i ndalon asnjëri në Tiranë që jo vetëm të jetojnë edhe në Shqipëri, po të kenë prona, të bëjnë pushime dhe të bëjnë gjithçka, të ndjekin studimet e tjera. Lista është kaq e gjatë sa ky është argumenti i ezauruar. Ju lutem edhe një herë, Shqipërinë
duhet ta duam me çdo gjë tonë. E dyta, ka një element prapë që duhet andaj me Zotin Shala, që në momentin kur është përpjekur për krimin e shtetëformimit Kosovës, që nuk ka filluar në kone luftës, po ka filluar dekadat të tëra, Kosova ka menduar për policentrizm, do të thotë, nuk do ketë një shtetam, një kryqytet bazik, po do ketë qendra shqiptarësh. Zoti Ukshinoti, ndjeri Ukshinoti, e parashikon të shumë ndryshe ideologjin shqiptare, që do të thotë, qendrat shqiptare janë Tirana, Prishtina, Shkupi, këto janë qendrat bazike, pas një nuk ka qendër am dhe rjedh me gjërat e tjera. Dhe tani hidhemi ke pjesa që të flasim për protagonizmin e Tiranës. Në shumë momente është incituar, në shumë momente është patetik. Më ka ndodhë kur të shikoja në parlament që thonin që do merrni në armët e kështu. Ne të gjithë e dim që një pjesë e deputetëve tanë kanë thjesht për fjalë sepse nuk din as gjërat bazike se çfarë ndodh në Kosovë. Muam duhet çdo ditë të konsultohem 2 orë, 2 orë e gjysmë me gjërat në Kosovë. Dhe më besoni, akoma nuk shpresoj që mund të kem njohje komplet me Kosovën. Edhe njërë tjetër, fati jonë i madhë është që në këtë moment historisë, vazhdoj të besoj që jemi aleatë të Shtetet Bashkuarat Amerikës, kemi një nga bazat më të mdhaja në Europë në Kosovë, dhe mbi gjitha, kemi vullnetin shumë të madhë që Kosova të mbaroj procesin e shtetëformimit të saj. Por kemi një vështirësi shumë të madhe dhe këtë duhet ta themi, dhe Zoti Shala, këtu duan ndihmën e Zotit Shala, që veriu i Kosovës, më shumë se interes politik, ka interes ekonomik. Dhe me anën e këti interesi ekonomik, Kosova nuk mund të mbijetoj në qovë se nuk do ketë autoritet me të. Dhe i duhet në çdo moment, dhe këtu ka probleme qeveria Kurti dhe të tjera, ose ka mos njoje nga qeveria Tiranës, ka një sër marveshjes të Kosovës me Serbinë që duhet të zgjidhen me frymën e mirë, sepse është brënda ekonomia dhe ju e keni parë tashmë se sa shumë ka ecur ekonomia dhe shkëmbimet ekonomike Serbi-Kosovë, pa çka që është me drejtim nga ana Serbisë dhe jo nga ana e Kosovës, por veriu i Kosovës është jetik për Kosovën. Thjesht të them për liçenin e imanit, jo të marrin trepçën pastaj që ndaj një mendim që më vjen keq ta them, po mbas disa vitesh, ma besoni këtë që trepçja mund të administrohet nga tuaj dhe kosovarët dhe serbët të marrin pjesën më minore të saj. Ky është problemi që duhet përballë. Ky është problemi që duhet kuptoj këta një pjesë lafazanësh në Tiranë dhe një pjesë protagonistë të Shkodrës që janë në shtetin shqiptar për sa i përket Kosovës dhe vështirësive të saj të pafundme. Ja kuptoj, Zoti Shala, për ju? Sigurisht të përgjigjesh. Po? Që të sot ndërlidhen sepse fakt për të gjithë ata të cilët ishin pjesë përbërës së ushtrisë lindore të Kosovës, kërkesat e tyre në Interpol nga ana pale serbe nuk merren për bazë. Po, këtu është një element, sepse nuk kemi të bëjë me elementin në UÇK-s, po me atakuzet të UÇK-s, po kemi me atakuz të re nga një shtetë, po sepse atakuzet për UÇK-n ka qenë Serbi Malizi, ishte Unioni Serbi Malizi, të cëtë i kam vendosën në Interpol. Dersa atakuzet dhe vendimet të reja të cëtë do i marim nga ona shtetë Serbis, do t'jen vendimet të cëtë duhet t'i zbatojnë gjdo shtetë, që është antarë i Interpol. Në rrasë e Serbia nuk do të zbaton një kërkes, një Interpol, atë do të balafacohet me konsekvenca politike nga kjo institucion në drejtim të shtetit shqiptar. Sër për këtë që është të se tjetër asoj platforme të Ukshinotit në 1992 ka patur një platformë edhe më të sofistikuar të doktor Ibrahim Rrugovës, i cili ka sugjeruar që pavarësia Kosovës do tjetë temi ajë pajtimi ekstrem juni, sepse dëshira dhe implementime dhe intereseve tona është pjesë përbërse e Tiranës, pjesë përbërse Shqipërisë, pra nëse ose ne pajtojmë për pamarsi, kjo është konsekvenca që ne do zbatojmë bisupe tona, pra edhe nuk e ka pas ideologjin se ne të jemi shteti pamvonë, po të jemi pjesë përbërse shteti Shqiptarë, sepse ashtu ishte ideologjia e kiruar viteve 90-ta, po që rrëndimisht ndryshoj pas vdekjes së doktor Ibrahim Rrugovës. Se përkat elementet ekonomik, bën të themi që
qëndron fakti që pa licenën e Uimanit do të kemi kolaps ekonomik në Republikën e Kosovës, sepse licenën e Uimanit e furnizon 60% të territorit të Republikës Kosovës me ujë të pishëm dhe 100% e furnizon termoelektronat e Republikës e Kosovës po të prodhojë energjinë elektrike. Sa për këtë aspekt të trepsis, ka ingerenza, ka interesa dhe të faktor ndërkombëtar, sepse pas luftës së dytë botërore, Trepsa ishte nën administrimin e Britanisë së Madhe dhe ka tendencë si Britania e Madhe ta përmbyllë natë marrëveshjet që ne ka patur pas përfundimit të luftës së dytë botërore me Jugosllavinë të atëhershme. Pra, ka ende interesat e tyre sepse marrëveshjet që ne ka patur me Jugosllavinë dhe Britanisë së Madhe nuk është zbatuar në formën 100%, pra mbi këtë bazë ka është frika që pjesa veriore të neutralizohet kontekstin e ndërkombëtarizimit dhe shteti i Kosovës të pezullohet në atë pjesë. Dhe në rast se këtë ndodh, pasojat do të jenë shumë të mallaja në aspektin politik, ekonomik për Republikën e Kosovës. Zoti Shala, unë do të vazhdoj të qëndroj edhe me ju, lidhur me edhe me një pyetje tjetër. Rama në fakt ka paralajmëruar për një Ukrainë të dytë. Sa ekziston mundësia e një konflikti në rajon dhe nëse vendosja e pikave nga BE, zbatimi i këtyre pikave të vendosura nga BE, ndoshta do të jep një zgjidhje për të depërshkallëzuar situatën. Dhe mbi të gjitha për ta sqaruar pyetjen, kë ka parasysh Rama që do futet në konflikt nëse ka deklaruar në mënyrë eksplicite që Serbia nuk sulmon njërin? Mos do sulmon me Kosovën? E drejtë. Esenca është këtu. A ka potencial të përshkallëzohet dhe të kemi një konflikt rajonal, po, potenciali ekziston. Potenciali është faktik, potenciali është real. Te kemi vrejtur vetëm me 1% me datën 26 maj, ku janë sulmuar forca ndërkombëtare në Republikën Kosovës Kfori. Në anën tjetër, kemi patur një konfiskim të arsenalit, 1% të arsenalit luftarak, të cilën ka sjellur shteti i Serbisë në territorin e Republikës Kosovës. Pra, pyetja është nga ja, se sa arsenali ka hyrë në territorin e Kosovës, ku shteti i Kosovës nuk ka mundur ende të lokalizoj hapësira për kohë, sepse nuk jemi duke folur për një konflikt që ka ndodhur sot, po jemi duke folur për një konflikt i cili nuk është ndodhur asnjëherë. Pra jemi në 23 vite të pas luftës, shteti i Serbisë ka investuar në mënyrë permanente, në mënyrë sistematike, dhe mund të themi ka militarizuar qytetarët e saj që jetojnë në Republikën e Kosovës dhe ka futur elementin kriminal dhe elementin shtetëror për ta penguar shtrinë autoritetit të Republikës Kosovës çdo cen. Pra, në rast se do të kemi në mënyrë hipotetike me datën 28 qershor, në ditën e vetëdorit, do një reaksion, do një veprim nga ana e Serbisë përmes strukturave të saj në Kosovë, që janë ndesh me Republikën, me normativën e Republikës Kosovës, ndesh me cenimin e integritetit teritorial, ndesh me cenimin e kushtetueshmërisë. Mund themi si policia Kosovës dhe institucionet e Kosovës duhet të reagojnë. Dhe ky reagim, Zotri Rama, Escobar, dhe të tjerë janë duke potencuar se mund të shpërthejnë një konflikt rajonal, sepse shqiptarët, qoftë në Tiranë, qoftë në Shkup, qoftë në Kosovën Lindore, do të reagojnë në ndihmën e popullit të Kosovës në Republikën e Kosovës. Pra, mbi këtë bazë është ajo frika, sepse ne i kemi dëshmuar se jemi të unifikuar në kontekste të caktuara kohore, sepse ne kemi qenë unik, shumë qytetarë të Shqipërisë, të Maqedonisë dhe Kosovës nuk kanë i kanë ndihmuar Kosovës, ashtu siç ka qenë lufta në Kosovën Lindore apo edhe në Maqedoninë. Pra mbi këtë bazë unë mendoj se potenciali ekziston. Sa i përket çështjes se Serbia nuk e sëna apo nuk e ngus askënd, nuk kam çka të shtoj këtij komente i cili është naiv. Në qartë, naiv tha zoti Shala, por ju zoti Andoni për ta mbyllur? Jo, unë mendoj që dita e Vitovdanit tashmë ka formuar një eksperiencë dhe për policinë e Kosovës. E para që mundohet që ta neutralizoj pjesën negative serbe që në kufi, ju e dini që me pelegrinët serb futen zakonisht dhe shumë element me rekorde kriminale dhe policia kosovare ka rekorde shumë të pasura të cilat i eliminojnë që në kufi. Unë besoj do bëjnë atë pjesën patetike të tyre në Gazimestan, si që quajnë ata, edhe këtu mbyllet. Arsyeja diet që Zoti Vučić po mundohet në çdo moment të fitoj kohë dhe nuk i duhet mbas asaj shfaqje të madhe që bëri me heqjen e dënimit për tre policët, të bëj tashmë një gjë tjetër që ja kthen gjithë atë pjesën patetike, ja kthen nga fillimi.
Kini parasysh që në dy ditët e fundit, Zoti Blinken ka pasur telefonata me të dy udhëheqësit në Serbisë dhe të Kosovës. Dhe pa çka çfarë thuhet nga media, besoj që u ka vendosur pikat mbi disa çështje kryesore. Frika ime është kjo, t'jemi sinqert, që pres personalisht, në qoftë se situata është e ngrirë, do kemi një situatë prapë të rëndë në vjeshtën e këtij viti. Dhe për këtë më shqetëson shumë situata, po besoj deri në shtator, ju do më jepni mundësinë që të flas prapë para jush dhe të shpjegoj gjëra. Me kënaqësinë më të madhe, zoti Andoni, ne ju mirëpresim sërish edhe zotin Shala, për momentin e mbytyrë këtu. Ne një koment vogël sepse manifestimi nuk do të mbahet në Vidovdan, por do të mbahet në komunën e Grashanicës, që ne vetvete ngarthan një element pranë manastirit. Në manastirin e Grashanicës, por kjo është ai elementi pra që e ngrit atë potencialin për të eskaluar situatën në rast se do të kemi veprime. Grupet kriminale, zotë Anton, nuk është që kanë hyrë, do të hyjnë nga territori apo nga pikat kufitare të rregullta, por do të hyjnë përmes rrugëve alternative, rrugëve të kontrabandës. Dhe një pjesë shumë e madhe tyre janë vese në pjesën veriore. Pra kjo e përbën atë pjesën sepse ne nuk mund të bëjmë ndonjë kordon nga Mitrovica veriut në drejtim të Prishtinës. Kjo është pamundur ta kontrollojmë. Bikët bazë ka potencial. Zoti Shala, prandaj u thash në Graçanicë është pak e pamundur sepse ju e dini dhe vetë serbët e Graçanicës nuk është se kanë ndonjë marrëdhënie shumë të mirë me listën serbska dhe të tjerët. Ndërsa përvojën e policisë Kosovës që unë e vlerësoj për pjesën kur janë bërë aktivitetet në Gazimestan që të paktën e kanë menaxhuar si duhet. Ndërsa elementi Graçanicës unë mendoj që është element në një farë mënyrë që e ndihmon Kosovën që ta fashisë çdo lloj situate kështu. Dhe nuk besoj, kam siklet pak nga këto dy formacionet, Brigada Sever dhe këtë të mbrojtjes civile që mund të interferojnë aty, po dhe këtë besoj që policia Kosovës e ka neutralizuar deri tani. Kurse për armët, jam plotësisht dakord me ju që në veriun e Kosovës ka armë të cilat jo duhet na friksojnë, po duhet na bëjnë që të jemi shumë të vëmendshëm. Po dhe ta justifikojnë deri diku qëndrimin e Kosovës edhe qëndrimin e egërt ndaj palës serbe, sepse janë armë të cilat asnjëherë nuk duhet ishin në atë vend. Dhe të ky qëndrimi, faleminderit shumë të dyve, ju përshëndesim. Ju falenderoj. Faleminderit.